Guvernatori BÇK-s Femi Mehmeti dhe drejtori përgjithshëm ekzekutiv i Autoritetit Mbikëqyrjes Financiare të Republikës Shqipërisë Servin Mete kanë nënshkruar sot memorandum mirëkuptimi në funksion të rregullimit, licencimit dhe mbikëqyrjes së tregjeve. Përmes kësaj marrëveshjeje BÇK dhe AMF-ja vendosin një sistem bashkëpunimi reciprok dhe shkëmbim të informacioneve me spalve bazuar në rëndësinë e zhvillimit të tregjeve financiare të të dyja vendeve, i cili do të shtrihet në tregjet e sigurimeve, risigurimeve, tregjet e kapitalit, aktivitetet e tjera financiare jo bankare. Ky memorandum i nënshkruar nga të dyja palët do të jetë në fuqi për një periudhë kohore të pakufizuar, derisa shfuqizon memorandumin e mëparshëm që ishte në fuqi nga viti 2008.